Çështja është te problemet ora të brendshme që vjedhin zgjedhjet. Bashkëpunimi me krimin organizuar dhe oligarkët që ka kapur ekonominë, krimi mafia e drogës, trampolina e kokainës në Europë jemi bërë, mbushja e Shqipërisë pa ashash, përgjime që ndore gazeta Bild, mungesa institucioneve dhe pengesa që këtë kryeministër dhe ta dini, nuk do të lejoj të bëj këtë akt kushtetues se sa kotë më zvendos gjyqtare që do vetë. Si ka mundësi, Zyko. Si ka mundësi, më por sikur, vetëm ne këtu jemi, po mirë me gjithë kjo droga e madhe që u bëka trampolinke ne, ku shkon më bërë? Se revoltonë. Ku shkon? Po si rëfit, pa jo Europa, pra është ajo që s'po na pranon neve tash. Ku shkon ajo drog? Nuk ka, po pse në Amerikë nuk ka drog? Nuk ka krim të organizuar, nuk ka korrupsion. Po departamenti shtetit. Po pse tregoni me kish vendin tuaj se është turp apo që bëni këtë gjë? Është turp.